Gjoba prej 5 milion lekësh për tubimin e organizuar në Kavaj nuk e ka stepur kryetarin e Partisë Demokratike të zhvilloj një tjetër takim me prani të shumë të qytetarve, këtë herë në Lezhë. Lulzim Basha u prit nga mbështetës të Partisë Demokratike. Si për marsit e njohën Bashën me problemet që ka shkaktuar pandemia, por edhe neglizhenca e qeverisë. Po, du tre vite të fundë të një, për Basha tha se Partia Demokratike ka një plan për zhvillimin e biznesit të vogël. Do bëhat më e mirë, do t'ju ndihmojmë. Një herë për këtë kohë pandemisë, me atë paketë me 1000 euro për çdo biznes vogël që paktën ju vin ndihmë për këto shpenzime, sigurimeve. Ndërsa në takimet që zhvilloi me familjet në nevojë, ai premtoi dy fishimin e ndihmës ekonomike. Shqipëria i ka mundësit me inimu familjet që ty. I kanë heqë nga ndihma ekonomike dhe ja kanë dhënë me pikatore. Ndërkohë që një grush njerëzish kanë marrë paret e taksave të shqiptarve jetojnë si sheik. Para qytetarve të Lezhës, kryetari i Partisë Demokratike u shpreh se në 25 prill nis një kapitull i ri. Gjithë entuziazëm dhe shpresë që e prek kudo, le ta kthejmë në vot me 25 prill, trokishtin çdo derë. Fitore! Pa largimin e Edi Ramës, Sabasha nuk mund të ketë ndryshim.